kanë thënë që ndodhi sot. Gjen Stazimiri ka pasur përpara vetes pjesë të fashikullit prokurist i cili nuk ishte shpërndar. Përkundazi mbahet si hetim si sekret hetimor. Atë që mbahet para 3 ditësh. Dëgjoj edhe një herë. Dëgjoj me vëmendje tash, është kjo është çon aty ku thotë shumë. Gjen Stazimiri sot kishte pjesë të fashikullit të hetimeve të prokurorisë të firmosura nga prokurorët e çështjes. E nxori pa dashje, sepse nxori vendimin e gjykatës së Katanjës, por nuk nxori atë që mund pretendoj që e ka marrë nga media, sepse është vendim i cili është i publikuar edhe është publik, sepse është vendim gjykate i një gjykatësi në Katanjë. Por pa dashje na thanë ja ku e kam dhe ky vendim ishte nga dosja që kishte prokurori sepse ishte e sigluar nga prokurori çështje. Do të thotë që kur është fotokopjuar, kur është dhënë për përkthim është sigluar nga prokurori. Pra, prokuroria i jep në dispozicion opozitës pjesë të dosjes hetimore që ne si kuvend na thotë që është sekret hetimor. E kuptoni çfarë kemi të bëjmë këtu? A e kuptoni që kjo çështje nuk është hedhur as në short në prokurorinë e krimeve të rënda, që e ka detyrim ligjor, jo detyrim administrativ, po detyrim ligjor që të hidhet në short dhe është dhënë me kas disa prokurorëve caktuar.